Për ato që ai ka bërë për Shqipërinë, mendoj se tashmë janë njohur arritjet e tij. Mendoj se ka kontribuar në formimin e shtetit shqiptar që më parë nuk ekzistonte. Il a beaucoup contribué à créer un état albanais qui n'existait pas véritablement. Ai bashkoi territorin shqiptar, unifikoi shtetin shqiptar. Il a réunir le territoire. Po, bashkoi territorin dhe popullin gjithashtu. Shqiptarët janë si francezët, njerëzit debatojnë vazhdimisht. Fréquemment. Mais quand même. Por megjithatë, të gjithë u ndërgjegjësuan që kishte një shtet. Mori një seri vendimesh të vlefshme si politikat për çështjen e gruas. La modernizimi i vendit, padyshim. Modernizimi i vendit dhe ka bërë shumë gjëra në fakt. Drama e Zogut që e fundi, zbarkimi italianëve dhe ikja e tij e nxituar. Këtë nuk i kishte ndorë mbreti Zog, nuk mund bënte asgjë. Jo, atë e kanë qortuar që iku, ishte e sigurt që... Ekzistojnë dy akuza ndaj tij. E para ishte që ndoqi një politik shumë të ngjashme me atë të Italisë dhe u afrua shumë me Mussolinin. Nuk ishte zgjidhje tjetër. Çto më thënë nuk ishte zgjidhje tjetër? Sepse asnjë nuk donte ti zëvendësonte italianët. Ati i duhej mbështetje për të zhvilluar vendin e tij dhe të vetmit që e përkrahën ishin italianët. Francezët bën gjëra të vogla, anglezët mbështetnin Greqinë dhe Jugosllavinë dhe les anglais s'occupaient de la Grèce et de la Jugoslavie. Voilà. Amerikanët nuk kanë qenë